Nga kurioziteti adoleshentëve për të provuar droge deri tek varësia ndasaj, procesi cili nuk do kohë, është shndruar tërësisht në një fenomen urban. Mosha mesatare përdoruesve problematik të drogës është 25 vjeç dhe janë djem, por nuk habitemi as pak edhe nëse shohim 65 vjeçar vartës të drogave. Kokaina dhe kanabisi zënë edhe përqindje më të lartë të përdoruesve vlerësuar me 36%. E nëse droga është jo vetëm fenomen social-ekonomik, por edhe shëndetësor, drama nuk qëndron vetëm tek rritja e përdoruesve, por edhe tek siguria në përdorim. Në muajt e fundit ka patur 3 raste të reja me HIV nga përdorimi shiringave nga njëri person tek tjetri. Identifikuar 3 raste të reja me HIV pozitiv tek përdoruesi intravenos, ndërsa sipas studime BPS që janë bërë 3 deri tashmë, infeksioni hepatitit C shkon deri në 30%, ndërsa një studim që ka bërë Stop AIDS shkon në 40%. Përdorimi kokainës shkon në 6.82, një tendencë e dukshme në rritje lidhet po ashtu me kanabisin që shkon në 22.9% në 2012. Shefi toksikologjisë në QZUT thotë se duhen studime të reja për të kuptuar më qartë situatën, ndërsa kërkon ndërhyrjen e shtetit, sepse metadoni, me cilën bëhet edhe trajtimi, duhet të blihet privatësisht. Në Shqipëri nuk ka ende një buxhet dedikuar për shërbimet mbi alkoolin dhe droga. Edhe një pjesë e rëndësishme medikamente janë të regjistruara nga Instituti Siguracioneve, asnjë prej këtyre medikamenteve nuk është i mbuluar, madje edhe medikamentet tilla jetë shpëtuese, si që ishtë naloksoni. Shefi toksikologjisë, Zini Sulej, tha se duhet një strategji për këta përdorues, dërsa në të dhënat e fundit të rezultojnë 20 dhe në 60.000 përdorues droge, nga ku 6.000 janë përdorues problematikë.